Pjestarët e policisë nga sektori për punë të brendshme në Tetov, stacioni policor në Gostivar, në rrugën lokale të fshatit Balindol të Gostivarit, kanë vërejtur veturën e tipit Fiat Scudo, pa targa e drejtuar nga 25 vjeçari R.A. nga fshati Lakavic, e cila ka qenë ngarkuar me afër 2 metër kupë dru për ngrohje, të cilat kanë qenë të pavullosura dhe pa dokumentacionin e nevojshëm për prerje legale. Nga ana e pjestarve të policisë, është dhënë shenjë që të ndaloj veturën, por i njëjti së pari ka kundërshtuar dhe është ndaluar, ku vozici ka dalur nga vetura dhe ka tentuar që të ikë, por me njëherë është kapur nga policia dhe privuar nga liria. Gjithashtu është ndaluar edhe vetura e tipit Golf me targa të Gostivarit, të cilën e ka drejtuar 52 vjeçari, IA nga fshati Lakavic, për shkak të dyshimit të involvimit të tij si parakalues gjatë transportit të drujve, ku vozici IA është privuar nga liria. Punohet në zbardhjen e plot të rastit, ku edhe do të pasojnë padia adekuate. Dje rreth orës 9, pjestarët e policisë nga sektori për punë të brendshme në Tetov kanë kryer bastisje në shtëpinë dhe hapësirat të ndihmëse të 26 vjeçarit AI nga Tetova. Gjatë bastisjes të realizuar me urdhër të gjykatës, në dhomën e babait të tij, DI 54 vjeç, është gjetur pistolet e Coltuna, për të cilën nuk ka poseduar asnjë lloj dokumentacioni. Pistoleta është fotodokumentuar dhe me vërtetim është konfiskuar, ndërsa të dytë janë privuar nga liria dhe sjellur në stacionin policor në Tetov. Punohet në të gjitha detajet në veçanti për zbardhjen e plot të rastit. Në rrugën lokale në fshatin Strimnic të Tetovës, te kura e lumit Vardar, rreth orës 20:40 minuta, ka ndodhur aksident trafiku, në të cilin kanë marrë pjesë dy vetura me targa të Tetovës. Vetura e tipit Rover, të cilën pa leje për vozitje ka drejtuar 19 vjeçari, BH nga fshati Strimnic, dhe vetura Audi, të cilën e ka drejtuar 58 vjeçari, ZD nga po i njëjti fshat. Në aksident, vozici i veturës Saudi ka marrë lëndime të rënda trupore, fraktur në nëmbryllin e dia dhe pas dhënjes ndihmës mjekësore në spitalin klinik të Tetovës. Si rast urgjent është transferuar në kompleksin e klinikave, nën Tereza në Shkup, derisa bashkullëtarët e të njëjtës vetur, RD 48 vjeç dhe MK 48 vjeç, të dy nga fshati Strimnic, kanë marrë lëndime të lehta trupore, ku pas dhënjes ndihmës mjekësore, janë lëshuar në mjekim shtëpiak, janë kryer hetim dhe punohet në zbardhjen e shkakut dhe rrethanave të këtij aksidenti. Gjatë weekendit që kaloi në rajonin më të gjirë të Pologut, është realizuar kontroll aksion për alkool në trafik. Në kontrollin në qytetin e Tetovës janë kontrolluar 60 vozitës, ku 23 vozitës janë alkotestuar. 5 prej tyre kanë drejtuar automjeti në gjendje të alkolizuar dhe menjëherë janë larguar nga trafiku dhe u janë përgatitur fletpagesa të detyrueshme për kundërvajtje. Gjatë kontrollit gjithashtu janë zbuluar edhe 14 kundërvajtje të llojeve të ndryshme, ku më së shumti për drejtim pa leje për vozitje, edhe ato 8 kundërvajtje për mos shfrytëzimin e rrypit të sigurimit të dy kundërvajtje, vozitës fillestar 2 e kështu me radhë, kështu që edhe këto kundërvajtje janë rrumbullaksuar me kundërvajtje adekuate. Në zonën e Gostivarit, gjithashtu janë kontrolluar 60 vozitës, ku 23 vozitës janë alkotestuar, ndërsa të 5 vozicit është konstatuar se kanë drejtuar veturat e tyre, në ndikim të alkoolit, ku me njëherë janë larguar nga trafiku, dhe përkohësisht janë marrur 3 leje për vozitje. Këto si dhe 15 kundërvajtje tjera të konstatuara, janë sankcionuar me fletpagesa të detyrueshme për kundërvajtje dhe fletpagesa për kundërvajtje.